Komendi i treparimeve të, të besimit islam Salih i bën Abdulaziz Al-Shej Ata që meren me këto dje Nuk jam prej atyre të diturve të cilet Allah i ka silë si dëshmitar pasi kjo dje i përket vetën dje së shëriatit edhe fes Gjithashtu ka lejmë Për ata që përmban kjo dëshmi duke thënë Nuk ka ta dhuruar tjetër me të drejt Përveç ti të gjithë fuqishmit më të urtit gjithë gjukuesë Autori Allah i Meshirovs ka thënë, kuptimi fjales La ilahe illa është La me bude bi hakin illa Allah. Nuk ka të adhuruar që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut. Në dëshmi ka katër fjallë, La ilahe illa La ilahe illa dhe Allah. Laja është parafjala, e cila mohon llojin, meqense emri që vjen pasaj është i pasqyuar, mohimi është për çfarë do lloj të adhuruari. I adhuruar është ai që duhet i friksohesh dhe shpreson për ti. Djetari, fjallën la ilahe, e ka komentuar me la me bude. Nuk ka të adhuruar, sepse kështu është komentuar si në fjallorin e gjuhës arabe, po ashtu edhe në kuranë. Allahu i lartësuar ka thënë, Elif Lam Ra. Ky është liber, vargjit e të cilit janë radhitur mrekulueshëm dhe janë shkoqitur nga ana e një të urti edhe të gjithdishmi, që të mos adhuroni tjetër përveç Allahut. Hud një dy. Pra, është thënë që të mos adhuroni tjetër përveç Allahut. Komentimi i fjalës Ilah me fjalën Mabud i adhuruar është në përputhje me Kur'anin, po kështu në përputhje me gjuhën arabe. Me këtë mësohet se kushdo që ka komentuar në dëshmi fjalën Ilah me fjalën Rabb, që ka të bëjë me veprimet unike të Zotit si pushteti, krijimi, furnizimi e të tjerë. Siç e shpjegojnë Muntekeliminët, filozofët e sharit maturitit e të tjerë si këta. Kjo është e papranueshme pasi është në kundërshtim me gjuhën arabe. Kjo gjuhë refuzon këtë koment. Po kështu këtë refuzon Kurani dhe Suneti. Fjala Ilah do të thotë i adhuruar, është ndryshe nga fjala Rabb. Kurse ata thonë se kuptimi është la ilahe kadirun, la iktira illa Allah. Që do thotë nuk ka të pushtetshëm për krijim veç Allahut. Për këtë ata nuk e bëjnë kafir atë që shoqëron me Allahun të adhuruar tjetër në adhurim. Do thonë se përderisa pohon të uidin rububie dhe se Allah është i vetmi në veprat e ti, si në furnizim, vdekin e kryesave, dhe një jetë dhe në regullimin e qështjeve në sundimin e ti e et të tjerë, atëherë kjo është besimtar. Kjo është e papranueshme. Ndërsa disa të tjerë komentojnë fjallën illa me një koment tjetër që këthejt në kuptimin e rububies, Senusi, njëri prej më të mëdhenjve të esharive, thot në liber të ti me titull Umel Berahin, i cili bën fjalë për akiden e esharive, se a i është i pavarur nga të gjithë, ose i panevojshëm për asë ndërsa të gjithë të tjeret janë të varur nga i, ose të nevojshëm për të. Si që dim shpigimin e fjallas Ilah në Arabisht, me kuptimin e rubu duke komentuar si plot fuqishëm për krim, el kadiru, el el i pavarur nga të gjithë, ndërsa të gjithë të tjerët varen nga i, el mus të i vasu, el muf lehi kullu men e dehu, është një gabimi e sharive, të cilët pohojnë se kjo fjallë rjedh nga elihe, lihe jellëhu e që ka kuptimin e hutimit të mëndjeve. Kjo është njëra prej arsyeve pse ata po huan se motoja e profetëve është tauhid er-rububie. E drejta është se fjala ila rrjedh nga elije je lehu me lehun do me thënë një adhuruar se shahadet i shprej një shmërin allaut në adhurim dhe në këtë thiren të gjithë pegamberet kurse kuptimi i eshari vështi do bët gjusisht do me thënë një të uidit të kata është një simi allaut në rububie dhe pra të posaqme të ti Ky është koment i papranueshëm sepse mushrikët e kanë pohuar këtë lloj tauhidi që kanë komentuar këta siç na lajmëron Allahu në librin e Tij. A nuk ka qenë e buxheli me shokët e tij, të, ti, të sigurt se çdo gjë ka nevojë për Allahun dhe sa ai për askë nuk ka nevojë? Ata e kanë besuar këtë, siç e ka sqaruar Allahu i lartësuar në Kur'an në ajete të shumta. Thuaj, e është toka dhe gjithçka gjendet në të, nëse e dini ata do të thonë të Allahut. E ti thua ju, val, a nuk po përkujtoheni? Thua ju. kush është zoti shtacjeve dhe i zoti i fronit madhështor? Ata do të thonë, Allahu, e ti thua ju, val, a nuk keni frik ju? Thua kush është a i që ka në dorë pushtetin bi qdo gjë? I cili mbron, por për ti nuk mund të mbrohet. Askush nëse e dini. Ata thonë, Allahu, e ti thua ju, e si ma gjepseni nga besimet tua e të kota, deri në atë pikë sa të mosin në nështrojnë e ati që ka në dorë gjithë shka, mu minun 84 deri në ajetin 89. Nëse i pyet ata, se kush i ka kryuar, me siguri që ata do të thonë Allahu, atë herpë se si largohen për ti. Zukuruf, 87. Pra komenti fjales, la ilahe illallah, me fjalen nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, nuk është koment nga iqtihad i djetarve, me ndimi tyre, por është komenti kuranit, kushdoj që pretendon se ky koment është iqtihad përpjekje me ndim. Imami të kësaj thirje, Muhammed ibn Abdul Wahabit, është kundështar ose ignoranti lidur me kuranin e madhërishëm, pasi a që ka shpjeguar kuptimin e ilahijes, në këtë mënyrë është Allahu. Allahu thot, ne dërguam nuhun të populli vetë, e a i u tha, o popullim, adhuroni Allahun, nuk keni ilah, të adhuruar tjetër përveçti un kam frikë se do të bjerë mbi ju dënimi një ditë të madhe. Araf 59. Pasi ka urdhëruar ata që ta adhurojnë Allahun, u ka thënë se nuk ka ta adhuruar tjetër për ju veç ti. Kjo është sqaruar shumë herë në Kur'an dhe në Sunet. E dërguar i sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Husajni ibn Abdul Rahmanit: "Sa hyni adhuroni?" Ai u përgjigj: "Adhurojmë 7, gjashtë në tokë dhe një në qiell." Profeti tha: kë lutë me dëshirë për arritin e shpërblimit të ti dhe të merë nga dënimi të ti. A që është një qilë, u përgjigjej. Dëshmi e përbëhet nga këto fjalë, e para, la, nuk ka, e dyta, i të adhuruar, e treta, i përveç, e katërta, Allah, Allahut, Disa dietar të gjuhës arabe thon se la është pjesë e përjashtuese, të tjerët thon se është pjesës kufizuese. Themi se la ilahe illa allah do të thotë nuk ka të adhuruar përveç Allahut. Por këtu mungon gjymtyra e dytë e pjesës la. Fjala emërore në gjuhën arabe përbohet nga mubteda, që është gjymtyra e parë e fjalës dhe haberi që është gjymtyra e dytë e saj. Ajo patjetër nuk kuptohet në fjali për të përcaktuar gjymtyrën e nënkuptuar, janë dhënë disa mendime, por që gjitha bie në kundërshtim me komentin e sakt për veçnjërit, për cilën tregon Kurani dhe Suneti. Si rrjedhoi e kësaj që sjaruam, kjo fjalë është komentuar sipas kuptimeve që vijojnë. La ilahe illa Allah, la mabuda illa Allah. Nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut apo la mabuda, ma'ud illa Allah nuk e egziston një adhuruar tjetër përveç Allahut, apo la me bude, ju bedu ilë nuk ka ta adhuruar, që adhuruar tëveç Allahut, apo la me bude, bi hakin ilë nuk ka ta adhuruar, me të drejt përveç Allahut. Gjumëtyre e dy të pjesës la, është hequr, sepse nga regullat e një orat e gjuhës arabe, është që kur pjesës amon huese la, përdoret për mohimin e llojit, atëherë gjymtyra e dytë e saj, nga që është e qartë, nuk përmendet, por nën kuptohet. Nga çështjet e qarta është se mushrikët kanë besuar se ka ta adhuruar të shumtë Për këtë arsye nuk është e saktë që të thuhet se gjymtyra e nënkuptuar e pjesës së la të jetë fjalë ekziston. Nuk ekziston i adhuruar sa ata kanë thënë siç thot Allahu në Kur'an, a mos kërkon ai që të gjithë të adhuruarit të bëj një të adhuruar të vetëm, vërtej që kjo është një gjithë qëditshme. Sad 5 Sikur në këtë shpreje, gjymëtyra e dy të pjesës së la, të ishte fjalla egziston, më shrikë do të thoshin se të adhuruarit egzistojnë, atër gjymëtyra në nënkuptuar nuk mund të jetë fjalla egzistonë. Në fakt, gjymtyra e nënkuptuar këtu është e njohur sepse është thelbi i mesazhit dhe është ajo fjalë që ka përcaktuar sheju këtu bi hakin me të drejtë, sepse gjymtyra e dytë e pjesës së lak kur hiqet, përcaktohet në përshtatim atë të që është e njohur. Prandaj gjutari i shquar i bën Maliku kur flet për pjesën e mohues e la, e cila përdoret për mohimin Ellojt, e llojit, sqaron se gjymtyra e dytë e saj hiqet vetëm kur është e qartë. Këtu? Ajo është e qartë pasi është thelbi i dërgesës. Qëllimi kryesor i dërgimit të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem ka i qenë që të vërtetoj, la ma buda bi hakin illa Allah. Nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Atëherë përcaktimi i kësaj gjymtyre është la ilaha hakun illa Allah ose la ilaha bi hakin illa Allah. Nuk ka të adhuruar me të drejtë veç Allahut si që Allah i lartësuar në kuran, kjo është kështu, sepse Allah është i vërteti. Hak, kurse gjithë shka që lusin përveç ti, është e pa vërtet, dhe pa dyshim, Allah është i lartësuari dhe i madhërishmi. Hajj, 62. Gjithashtu, Allah i lartësuar thot në kuran, kjo është kështu, sepse Allah është i vërteti. Hak, kurse gjithë shka që lusin përveç ti, është e pa vërtet, dhe pa dyshim është i lartësuari edhe i madhërishmi. Lukman 30. Pra, si që shiet, fjalla hak, është përmendur në të dy ajetet, ajo të regon sa adhurimi Allahut është hak, i drejt, dhe sa adhurimi di kuj tjetër veç ti është batil, i pa drejt, atëherë. Bazuar në këte që sjaruam, si dalim në përfundim se shpreja e hequr në dëshmi është fjalla hak. Ose, bahikin. pasi i këta e provojnë dy ajetet e sa përmendura. Kështu kuptimi fjales La ilahe illallah është nuk ka të adhuruar me të drejt veç Allahut Pra, kur themi nuk ka të adhuruar me të drejt veç Allahut Kjo nënkupton se ka të adhuruar të tjerë veç ti Por ata adhurojnë pa të drejt Pra ndaj, fjala me përshtachme për përcaktimin e gjuntyrës së dytë të nënkuptuar është fjala me të drejtë. Autori ka sjeruar se fjala la ilahe illallah përmban pohimin dhe mohimin pjesë la ilahe mohon adhurimin e çdo gjëje veç Allahut, ndërsa pjesa illa Allah pohon adhurimin vetëm për Allahun. Më pas dietari ka thënë, ai nuk ka shok në adhurim, ashtu si kurse nuk ka shok në sundim. Allahu i madhuruar ka sqaruar në Kur'an se sikur të kish bashpunëtor në sundimin e tij, ata do të kërkonin rrugë për tek Allahu. Allahu i lartësuar thotë: Thuaju, Nëse përveç ati do të kishte edhe të adhuruar të tjerë, si që thonë ata, atër ata do të kërkonin në rrugë për të arritur të këzot i arshit. Fronit, Elisra 22. Pra, si kur të kishte pasur të tjerë të adhuruar me të drejt përveç Allahut, atër me do që do të ishte pjestar me Allahun në sundim, ose do të kishte pushtet të veçant të pavarur nga pushtet i Allahut, sepse nuk meriton të adhuruar vetëm sa i që zotron dënimin, dhe dobin. Si që thotë Allahu i lartësuar, thua ju, nëse përveç ati, do të kishtë edhe të adhuruar të tjerë, si që thonë ata, atër ata do të kërkonin në rrug për të arritur të këzoti i arshit fronit. Allahu i lartësuar pason këta jetë me fjallin e ti. Qofti lavdëruar dhe i lartësuar, a imbi atë i që thonë ata. Allah nuk ka shok në sundim, a i është sundim tari vetëm. Kjo fakt që në përfundimin e detyrueshëm se vetëm Allahu meriton të adhurohet, pra ndaj djetarët thonë se të uhidi rububie të qonë detyrimish në njësimin a laot në adhurim, pra të uhidi rububie e bënd të domos doshëm të uhidin u luhie. Allahu në kuran thot, Thuaj o Muhammed, në të vërtet në mazi im, kurbani im, e jeta ime dhe vdekja ime, i përkasim vetëm Allahut, Zotit të botve, e nam 161. Si që shjaruam edhe më parë, si pas djetarit, kuptimi i ajetit të mësipërm, është sa Allahu është i vetëm që meriton të kushtëzot namazi dhe kurbani. A i zotron jetën dhe vdekjen. A i nuk ka shok as në adhurim me që është i vetëm që adhurot me të drejtë dhe as në sundim me që është sundu e si vetëm. Kështu jam urdhëruar dhe unë jam i pari musliman që i në nënçtrohem ati e nam që Pikërisht kjo është do me thënja e fjale së të uhidit, la ilahe ilallah. Nga jetët që shpjegojnë do me thënjën e fjale la ilahe ilallah, të cilin autori ka siel si argument, është edhe fjale Allahut. Kujto, kur Ibrahimi i tha babajt edhe popullit të ti, me dërte që unë jemi distancuar dhe s'kam të bëj fare me atë që ju adhuroni, përveç ati që më kryoj mua dhe pa dyshim që a i do të më dhëzoj. A i e latë për të fjalin dhe pasarsit e vetë, me qëllim që ata të këtheshin në bingje në Allahut dhe adhurimin e ti pa i shoqëruar. E zuk 26-28 Kjo a jetë përmban mohimin dhe pohimin, uretjen dhe dashurin. Zoti përmban se Ibrahimi ka thënë, unë jam distancuar dhe s'kam të bëj fare ma toj që adhuroni ju. Mohimi i adhurimit atyre që adhurohen në vend të Allahut është i domosdoshëm për realizimin e njësimit të Allahut. Krahas mohimit nga fjala berra që përmendet në ajet, kuptohet edhe urrëtia e distancimit nga dhëtaria dhe dhëtarët. Atëherë fjala e tij, un jam i distancuar, dhe skam të bëj fare me ato që ju adhuroni ju, përmban mohimin dhe urrëtin. Fjala e tij, përveç atij që më krijoi, përmban pohim, pra pohimin se ibadetin e bëj vetëm për Allahun kurse fjala e tij ai do të më udhëzoj, tregon pëlqim dhe dashuri për të. Ky është edhe kuptimi i fjalës la ilaha illa allah. Pasi ajo përfshin barrën, mohimin, largimin edhe urrëtin dhe uelan, dashurin, afrimin dhe miqësinë. Më poshtë është thënë a i e latë përjeq ma të fjalë ndër pasarësi të vetë, pra të këfëmijet e ti dhe si gjdjet i brajimi është babajt dërguarve pejgamberi që kanë ardhur pas tij janë nga pasardhësit e tij.